Të huaj kur vini na thoshin që jini në parajs. Se që kemi bëna një gjithë të madhe, po gjithë bota na vjen këtu. Gatime që bëhen në shtëpit shqiptare. Duke e folur 70% me fëmijë, kudo që të shkonin, mendonin një çik për neve. Kjo ka qenë shumë e dhimbshme. Neve bujtinën e kemi nisur duke e shkruar në letër me fëmijët e mi, që kur ishin të vegjël. Dhe një ndër jo e mbetur në sirtar, për e realizuar tash me fëmijët e mi. Kur që po rriteshin fëmijët që po kuptonin diçka dhe tranzicioni ishte në Shqipëri si të gjithë, që s'dinin se s'kishin drejtim, asgjë kundi. Neve duke mu mësuar me atë kohën që ishim, që jemi rritur në komunizmit, pak a shumë edhe këtë pjesën e kapitalizmit dhe mësoni vetëm në për libra. Familja ime na kishte mësuar që neve po të qe kapitalizmi duhet të punosh shumë, të mësosh shumë, të di shumë, se nuk ja del dot në kapitalizëm. Prandaj dhe neve po thuaj se ishim të mbyllur dhe pa informacion, ça do themi më tepër. Dhe kështu neve mundoheshim që nëpërmjet televizionit të merrim diçka që edhe neve t'ua transmetonim fëmijëve tanë që duhet mësojmë, duhet bëjmë diçka, duhet bëhemi dikushi, jo aty ku je, duhet mendosh, duhet të eci shumë, që të arrish diçka të mirë. Sidomos këtu ku jemi ne, se unë për veten time jam vajzë nga Kolonja, nga Erseka, dhe kam qenë shumë e apasionuar pas natyrës. Zoti më ka sjell këtu ku më solli. Neve kemi jetuar këtu, e martuar këtu, tani e 36 vite përpara, kam 3 fëmijë, Elisin, Angelën dhe Arbrin. Si të gjithë të tjerë të rinjtë dhe fëmijët e mi morën rrugën e emigracionit, po duke e ditur që diçka e bukur mbetet në shtëpitë të tyre, dhe ku ishim ne në linjë që të gjithë kush vinte, ja kishte vënë syrin që linja është perlë për Shqipërinë, po edhe të huaj kur vini na thoshin që jini në parajs. Po neve nuk e mendonim aq sa na thoshin të tjerët, po si u hapa pastaj që u zhvillua pak, si të themi dhe fshati, që po hynin po delnin turista, disa që hapën bujtinat e para, e shikonim që kishte fluks, kurse unë kisha shumë njerëz që më vinin te porta dhe më thoshin që a mund të flej një natë këtu. Ishte një gjë e bukur. Kemi marrë biles ata, na thoshin sa e shpagesa, ne i thoshim ne jemi miq, ne ku dinim ne më përpara që të prisnim me lek ta përcjellnim mysafirin. Ama kur na ka ardhur një familje gjermane, aja i kisha fëmijë të vegjël. Dhe aja kur ka ardhur këtu, çup ne kisha gocën të vogël mësonte bende edhe kuriku, ne s'donim t'i merrim diçka se ishte shumë ftohtë këtu në linjë, ishte dimër. Edhe tha s'na hapi asnjëri derën. Dhe neve u tham, pse hajdeni fli këtu, ja, si që kishim kushtet ne. Po ata u kënaqën shumë, u bëm një darkë të mirë, u ndje ngrohtë, që atëherë shfillove, po kur ikën pastaja, unë s'deshim lekë, kur ikën, ata kishin ikur ande, neve na kishin lekët në pjatët të ushqimit të mëngjesit. Edhe kështu lindi ajo dëshira, po shtoheshe fluksi, edhe kur më ikën fëmijët më thonë drejtën, ishte gjëja më e keqe për neve, domethënë aty thash u fik energjia që kisha unë si nën për fëmijët e mi. Edhe ata nuk e kishin shumë të lehtë që të largoheshin, po nga të ardhurat nga këto si të gjithë emigrantët, ikën për një jetë më të mirë, për të siguruar diçka, për të na bërë edhe neve këtu diçka më ndryshe. Ndoshta, duke e folur 70% me fëmijë që kudo që të shkonin, mendonin një çik për neve. Kjo ka qenë shumë e dhimbshme. Megjithatë e realizuam ëndrrën. Fëmijët me sakrifica shumë. Se e kam bërë vjen pothuash si po gradecin. Shkonja, shikonja, çfarë bënin, si bërnë, çfarë merreshin. Se lek në përduar s'kishe. Edhe thosha diçka do ndryshoj te fëmijët e mi, edhe u thosha që ju vetëm një çik sa ta filloni, kurse unë e babi do jemi gjithë. Do punojmë edhe do t'ja arrijmë. Se ata u dukeshe shumë kështu. Shtëpia ka qenë kjo ekzistuesja, siç e kanë bërë plejt, domethënë prindrit e burrit këtu. Edhe neve fëmijët thoshin kështu, ata kemi kështu siç është madhështore, se gjyshi këtij e kam gjithë një gjë kur vdiq thoshte kam hedhur 100 metra gur këtu. 100 metra gur këtu e kam bërë shtëpinë me krah, me tezgë, siç i thonë që
s'kishte aerësh me mjete, edhe thoshte, shikoni, mbajeni shtëpirë, mos u largoni, këta e kishte. Gjë e mirë ishte, se shikoni që fillovi po zhvillova fshati. Shumë turista. Unë në fillim e fillova, them drejtën, pak aty te rruga, ku shisnim si shesin këto dashia ca kavanoza, aty fillova me këto tradicionalet, aty kishte lëvizje shumë, kërkonin njerëzit, vinin shumë turista, kërkonin të flinin po s'ka. Qëllovi djali i madh këtu, i thash mami se mos bëjmë neve, pak, do ta bëjmë pak më thjesht. Edhe kur ardhi puna pastaj, vajtëm një vitëri të dy vajtëm si familje në Vjenë, se thoshin, ku të vim aty? Aty s'ka të ngrohtë, aty s'ka kështu, hajdeni ju të kënaqeni pak më ndryshe, po neve, çdo sa herë vitin e ri më shumë kënaqeshin shtëpiton, se sado atje nuk ka atmosferë e vitit të ri, me thënë drejtën ande. Ma shumë dukesh. Megjithatë mblodhëm, folëm, dhe koha kur ishte pandemia, të gjithë mendoheshin, neve ja filluam punës. Këto dhoma tu, plus pastaj mendonin fëmijët, po sikur të ngrem pak, të bëjmë pak me çati të shfrytëzuar, të nxjerrim pak verantë, që se neve jemi në pjesën e dytë, në vinë e dytë, dhe duhet të bënim diçka ndryshe nga të tjerët që të kishte më shumë punë, edhe të ishim sa më afër natyrës, se njerëzit tash sa po e shikojnë më shumë, më afër duan natyrën. Jenë të qetë, të jenë me drurin, me pemë, me lu. Do me thënë edhe thjesht, si që kishin plejtë këtu shtëpi. Me shumë vështirësi që ja kemi dalë, se nuk ishe na një ardhur kush e di, po të punosh në bashkëpunim me familjen, është gjaja me mirë që mund të ekzistojë dhe bashkëpunimi më i mirë është që të ecish përpara kur e ke familjen e bashkuar me fëmijët, idetë, të gjitha. Dhe ne arritëm atje ku sot na thonë të gjithë si mundesh, si munden i dërë këtu që erdhët. Se jo, se kemi bërë një gjithë të madhe, po gjithë bota po na vjen këtu. Ne mundohemi të shkojmë ande, po ata po na vjen këtu. Po të thuash se nga Amerika, nga Australia, nga Kanadaja, Gjermania është non stop këtu, të neve, ndajet, Zvicra, Hollanda, pastaj Greqia shumë pak, Italia, se nuk mbetet shtëpia ime, nuk mbetet ziret që në vitë kur fillojnë që bëjnë pronotime që shikojnë leja se ashtu funksionon ande, që i bëjnë parashikimet më përpara të leja, këtu s'ka vend pastaj. Sa na vinë edhe mërgjimtarët tanë në Amerika, thonë si s'parim një natë këtu te ky konaku këtu. Ata kur vinë këtu, mikpritje një që ne shqiptarët e kemi, që neve i presim me gaz, hajde urdhëroni dhe çdo gjë e shikojmë, e shoqërojmë deri në detajin e fundit që ai të ndihet mirë. Po ne atyre dhe bëjnë dhe çudinë njerë, që neve u flasim ma që u themi bëjmë për vete, ku di unë. Na duke sikur duam që të ulen këtu të flasim një çik. Të gjithë punojmë bashkëpunojmë të gjithë. Djali i madh merret me një menaxhim tjetër të bujtinës, djali i vogël merret me booking, me këto, domethënë i kemi të gjitha gjërat të koordinuara mirë. Ushqimet janë siç bënte gjyshja ime dhe babai i se ka qenë kuzhiner, babai i burrit. Edhe të gjitha gatimet që bëhen në shtëpitë shqiptare, thjesht. Si qëmë, këtu në Lim, për shembull, që te tava e peshkut, me peshku i skuqur, te këto pasere jo byrekrat, jo këto që janë këto fasule, të ratë të gjitha. Ama si që gatuhet në shtëpi, jo kështu, edhe i gatuhem dhe këto gjërat tradicionale që bëjmë neve, jo reçelrat, jo turshirat, kompostët, këto i bëjmë neve në shtëpi. 3 po thuesh dhe dhoma, po 4, se edhe dhomën tonë, se aq e kemi ato ja shtëpi, e lëshojmë se kur vinë këtu dhe mo këtu të flemë, po na lëshoni, këtu të flemë, se kemi marrë review-t të mira, edhe pe atyre review-ve kemi ardhur këtu. Të pak të na jepni një vak bukë, na thonë, të uajt, që të vim të amë. Se neve nuk punojmë restorant akoma, se s'kemi shumë vend. Duam, që edhe ti pres të gjithë, ama unë nuk dua të shi se atë mikë që të vi këtu në shpitime, aq e kam atë kapacitetin, ato dhoma. Edhe dua, në qoftë se ha ai këtu, thot duat ha këtu dhe këtu, edhe i bëjmë në një darkë, në një... Po të shumtit kanë kërkuar, me thonë drejtën, jemi ndjerë mirë që na kanë kërkuar dhe edhe jemi këshuja kur ikin me një, si të them,
Na shtëngojnë fort të dyve, si ka mundësi, a të dalin foto, çfarë familje. Po grave u themi që se gratë janë ato, them unë, që duhet t'jene pak më të lizuara, me thonë drejtën, se grua është forca me madhe në familje. Me thonë drejtën, tash i do thonë burat ne punojmë. Po nona, gruaja është me forë se gruaja do të rrisi fëmit, gruaja menaxhimi është i mirë te gruaja. Qofse një grua e mirë do të mendoj të bëj diçka dhe fëmit që rrit do të futi diçka në mendje se burri gjithë i ikur është. Edhe do sjell, ama gruaja duhet jetë me fuqishme, them unë për një familje. Duhet t'i japi fëmijës, siç e ushqen me gjë ashtu t'i japi edhe vizion për të ecur përpara, për të bërë dikush. Unë jam Merita Sullolari, pronare një bujtine në Lind Pogradecit, Haus 1960.